Në vitin 1689, generali austriak Piccolomini hyri në Shkup më 25 tetor, gjatë luftës austro-turke. Në atë kohë, qyteti kishte mbi 60.000 banor, ishte një nga qendrat më të mëdha tregtare të Ballkanit, me pazare, xhami e kisha. Por me ushtrinë erdhi edhe Murtaja, për të mos lejuar që qyteti të kthehej në vatër epidemie e të mbetej në duart osmane, më 26 tetor 1689, Piccolomini urdhëroi djegjen. Flakët përfshin qytetin për 3 ditë. Raportet austriake thonë se Shkupi u bë hije gërmadha. Kronikat osmane e quajnë akt barbar, ku u zhdukën pazari i madh dhe mbi 8.000 shtëpi. Pas tragjedisë, popullsia ra nga 10 mijëra në vetëm pak mijëra banor. Vet Piccolomini nuk e pa dot fundin. Më 9 nëntor të vitit 1689 vdiq në Prizren, i kapur nga Murtaja, ndërsa Shkupi mbeti për dekada një qytet i shkatëruar, i shuar nga një prej fatkeqësive më të mëdha në historinë e tij.